Heronjt e qytetit tim. Qyteti im çdo ditë gumëzhin nga makinat dhe lëvizjet e njerëzve nëpër rrugë. Sa do të doja të isha një makinë të kuptoja çfarë ndodh brenda një dite në qytetin tim. Të isha një kamion që transporton materiale ndërtimi për ndërtimin e shtëpive, pallateve dhe kopshteve. Të isha një makinë që pastron mbeturinat dhe e mban gjithmonë qytetin të pastër dhe të bukur. Një makinë që mbledh dhe ndan llojet e mbetjeve dhe i çon për riciklim. Një makinë e cila ndihmon që ambientet e qytetit të jenë në dobi të shëndetit të njerëzve. Sa do të doja të isha një autobus që transporton fëmijët nga shtëpia në shkollë dhe nga shkolla në shtëpi. Një autobus urban me të cilin lëvizin njerëzit nga njëri skaj i qytetit në tjetrin. O, sa do të doja të isha një ambulancë dhe të ndihmoja njerëzit dhe t'i dërgoja me shpejtësi në spital. Një makinë zjarfikse do doja të isha, të ndizja sinjalin dhe me shpejtësi të shkoja ku do të kishte më shumë nevoj për mua. Do doja të isha një makinë policie, të mbaja rendin dhe qetësinë në qytet, të ndihmoja në kapjen e keqbërësve që njerëzit të lëvizin të qetë. Dhe në fund të ditës, do të doja shumë të isha një biçikletë, të shëtisja vendet ku makina nuk mund të shkoj, të ecja në përparqe, të thithja ajrin e pastër, të kalisja trupin dhe të qetësoja mendjen. Çfarëdo profesioni që do të kem në jetë kur të rritem, biçikleta do të jetë gjithmonë me mua.